Tre duen se... Ma e për ato kovën se më ta në tjerë jashtë. E kjo vejpi, se qa do të më zdojtje. Edhe ato pjere, të lutem. Po ta bëdu... Kur ta pusim brënda, na duhet të pjesa grashtit, ku do u shqirit. Të doja... Të doja... Hajde Valer, hape. Jo, se po ta marr atë skenën. Ti ka goca. Po jam po vetë. Ka goca. Ja, vetëm pa pat një mosh. Jo, do më nimote, do më vete shefet një mosh. Është një tip në Instagram. Kur keni se ke kuptuar gjëna se s'kam kuptuar unë edhe po po m'pëlqen. Ma më thini veç për keni vetëm për punë vështira. Jo plevitën, jo. Plevitën. Po, përsta. Vendosi ditë jashtë, nëse sa të shpërnen. Ditë jashtë, sa të arshuim, sa të bëjmë? Jo, shikohu, me ndojta, bëjmë një sitë shtres. Përte si që nërën hape për tërë, si që nërën qështë kërë? Përshëmë. Hajde ditë ja. Ikë valerë tani. Bukur duke së. Sa nga pakën? Ta bëjmë si shtres. Të hovë, biles. Apo valerë në fangë, përpër që janë duke hapër atë, përpër një njërë. E dhe nga të njërë? Nga të e, përpër nga të pa djerësti. Shama kam letë një pa djerësti, përpër s'ka djerësti djerës të përpër, është lakë në... ...ka për cepin. Lori! Lori! Që të gjithë gjithë njërë? Pa tjetën e gjatë, përpër. Se zvazim mua bedi, se përqëlloj që parë njona që ishte kësi e lagur. Kjo është, kjo nuk është i kujtë zemra, kjo është kameleon. Kjo pas është kameleon? Marin vëllim në enës. Dersa, si leverdismë. Kështë që kjo, edhe pak bëhet blu. Edhe si kopje imi a e cënë mirë në këtë garë. Në moski më rakë. Jepi, se dhe veres mi kumunosh, mi kuptosh stilet. Ska gjë, ngecim ne, se lollemi. Ngec shumë, se publiku të shef, por ngec. Shiku e ke, përsh ne i t'i erthuj, kopja lojës Valerit. Ti po bën show tani? Valer, unë jam shumë e sinqert, nuk e di se si keti tendencat me mu, po unë, në momenti që Robi silet si inocent e këtë në plakën nga dojë, për mua s'ka më vjerë. Vjerë shumë keti, mund t'i është djallë shumë i mirë, o me mu e mjë dhrugët, Valer. Ec, Valer. Duke se i duke folë për vetën, jo për mua. Ec aty ditea. Unë jam konsistent. Po, deshët ma bësh grobë, dhe të Valer. Tu për t'i bërë grobë kujtë. Ditea shket, mos mjaftoj që pastroj gjithë banjot, sot edhe po abë dhe banjot. Vjerë këtu, i ka një ti. Po Gjesikën nuk e kemi këshu disponuar. Gjesika nuk është e disponushe për të gjë. Me hapë këtu, se ka shumë balë këtu. Po, aty ka shumë balë. Edhe duhet me vënë shumë këtu se ta fisi, edhe të ngeli e thatë sipër. Po, mi e pak këtu të lukëm. Po, se aty është shumë balë. Se aty ka qenë ajo kanali që i kuri. Pra. Po, po. Pak më shpejt, zorin të të orë. Hec, levizli. Po, levizli më po qesh. Jepi njerëzë dhe kuptojë të si janë. Qik për shtet? Se pandi? Një kom ka ringe, jo me katër kom. Të doja! Një tek edhe kuptoje, vetë. Wuuu, bura me bajt! O, bo, bo, të litë dhe mjatë barë dhe... I zhala i morën edhe i lajnë. Të gjithë tjerë të bëhë sot? Ha! Turë të bëshë. Të bëhë me turën e zekratë e mi? Bëshë fetë. Duke si të forta. Hale, Valer. Mire, lopatë në fodeshe, me që jepi e se grupi. Po jepi, vazhdojnë e gjë, bëjnë e punë. Të doja. Parë në unë, aqë kam të katin. Si aqë ke të katin? Po zdo të gjashke shumë atër, kështë. Po, aqë në kështë zdo të gjashke. Të doja. Mire, pra, më të arështë kjo, kota, që më bërë në patin. Jepi, forë, të. Luj vëndë të fodeshe. Që e të sulë në minute, të marë. Hatë një jam veç më të tjerë, pasaj jam kuatë. Po ti pa ne në mlezë në bëmë një gjera dhe drejta që drejta. Ups, po terapi grupi, po përve... Dersa atë besimin ndë njërës, se tani s'ja kam besin as njërës këtu. Po s'kep të tja kesh hiqë, se s'ka artu me bo vlasni. S'ta kena ne besin rrath farë. Valaj. Ka arë sot. Që këto? As i farë besin s'ta kena, Valer. Ok, që keni, bra? Ka arë, qa keni? Qa produksionin me në do marrëm gjithë shqiptarinë, qa fanë sa shkena ta të lovnit? E di që dhe bëjmë, qëtë rarë, do umbim? Qëtë i valerë? Do umbim, qëtë i valerë? Do umbim, qëtë i valerë? Do umbim, qëtë i valerë? Pa.
Edhe do të vali. Pa. Në gjithë nuk po të vali. Po gjithë pa. Hej, duhet edhe një sfork. Duhet një sfork. Aso? Pa, merë një sfork thjesht për me hapi qik, edhe unë të sheshoj. Cili grumë? Duja, për delta. Mjellës lullë. Kam Esi, kam Marjana, kam Gloria. Aaaaaj, paq me jetë o Valeret. Jo, jo, Gloria është me në. Gloria është kushe, zemra. Ate Gloria është do bine, do vinë me mua, Gloria, në qose, në qose. A, do kryosh grupa alternativa. Do kryosh, po thjeshtë... Nëzori vetën, asë sa pati duhet. Gloria që blu. Kushe e blu. Gloria së pranon një herë të më largonit, edhe po të nukën. Dhe që si adili do tjerë, ose të... Se a dalim dollë, wow! Ne do ja bëjmë 7 veta kundër. Unë se di si do jetojmë këtu. Me një javë që kemi këtu, se di si kemi si agendat. Pas ke kratë në grota ti, që s'tu? Si. Jo, jo. Po kratë këtë, si kam kratë. Ti pas ke rratë, vlapësit. Si kam kratë. Si kam kratë. Me koridor. Në duar trokitja. Hajde, Valer. Një duar trokitja për ponin, për pandin. Vendosu, hajde, buçko, vendosu. Ja si vjen më bretëresha direkt vetëm për parë skenën me ponin dorë dhe ju fute një kotë. Ate buçko. Po pëse fut spica, o buçë, pëse fut spica. Qa fleti? Ate e ta me ceremoni. Ate o i mure për orëm në vete. Vendosu qik duke. Taratatan. Më ishka një më të një të një. Taratatan. Taratatan. Hajde pandi, hajde pandi, hipi, hajde tash, hipi, hajde kaloni ju të dy se e meritoni. Hajde, hajde se dy finalistët po janë brenda. Në shtëpinë tënde të re, të ndërtuar nga fermerët e fermës Buqe dhe Blu. E termës VIP! Ua, sa bukur e paska bërë! Hajde pandi, hajde pandi! Qiljeta! Hajde shpirt, hajde, mos i shtrëngo dhëmët, hajde! Asa mirë! 1, 2, 3, me kurajo! Hajde pandi! Hajde me kurajo të shumëra! Nëse si beson, jesë si me mua pandi, po ec! I që duar ti se njemi bërë shok, kam 3 orë me pandi, hajde shpirt, hajde zëmra, hajde! Hajde futemi brënda neve, hajde! E, ti kishe marrë një mollë ose një karotë? Po! Hajde, brënda. Hajde, ja, shiko, do putem unë njerë, ja. Shiko, pa, para, pa, ta, ta, ta. Pam, para, para, para. Pam, pa, para. Hajde, pa, hajde. As bugës ta prano në Valerë. Jo, nuk e prano. Se ka halë se mëzë e Elmon. Po pra, ja, si po, ha. Po, kafshet nuk janë si njerëzit. Elmon e idhë. Jo, janë më të mirë, e di e të zinë njerëzit. Ka ju mirë pandi dheri dëshë? Jo, akume jo. Pandi mund tjetë 7 zanë. Kemi pak frikjo e pandi që ishte qonë, nëm dheri gjenë qa.